Konsultimi është një virtyt i mirë edhe në, thënë, në jetën tënde të përditshme, në vendimet e tua, në jetën tënde, në punën tënde. Nuk humb asgjë nëse ti konsultosh. Përkundrazi, konsultimi nuk do të thotë detyrim, nuk do të thotë imponim, nuk do të thotë tjetërsim i mendimit. Thjesht është, do të thënë, një analizë pak më e gjerë, sepse njeriu mund të bllokohet dhe mund të mos i shef shkaku i rrethanave të ndryshme, shkaku i gjendjes së tij emocionale, mundet që të mos i kujtohet ajo më e mira në bazë të analizës që ka bërë, prandaj është mirë që të konsultohet edhe dikush tjetër për ndonjë vendim, sado që është apo nuk është tepër te jeti rëndësishëm. Derisa ishim në studime në Medinë, një prej dietarëve kishim dërin që të uleshim me të dhe të ndëgjonim për rreth temës së konsultimit që duhet të ekzistoj mes muslimanëve. Ai na thoshte se kur vendoste të udhëtoj prej Riadit për në Medinën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thoshte i konsultoj disa prej kolegëve të mi, më thënë, nga dietarët që i kishte të afërm, për udhëtimin e tij që do të bënte prej Riadit për në Medinë. Konsultimi, më thënë, është një ndihmë e madhe dhe është pjesë e sjelljes së drejtë të muslimanit. Siç thash, njeriu duke u konsultuar asgjë nuk humb, vetëm se mund të përmirësoj shikimin e tij për të marrë vendimin sa më të mirë, sa më të drejtë dhe sa më të pjekur. Pra nuk është e thënë që do e mos duhet të bëhet fjalë për një punë që i preokupon të gjithë njerëzit, të gjithë tazëm shoqërinë dhe në atë rast të hapim mundësinë e konsultimit. Jo, ti konsultohu edhe për çështjet e tua. Kur dëshiron të regjistrohesh në fakultet, kur dëshiron të punsohesh, kur dëshiron të marrësh ndonjë vendim të shpërngulesh, të çka farë do qoftë. Konsultohu me njerëzit e dashur dhe me njerëzit e afërm tu dhe kompetent, të cilët mund të ndihmojnë në këtë drejtim, për arsye se kjo vetëm se do të ndihmojë.